Tani uftoj të ndish një parashikimin e modit për territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e premte. Parashikohet të përshkohet nga një mod i qëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe kthjellime. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 15 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 9 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 6 deri 14 gradë Celsius, Kukës 0 deri 5 gradë Celsius, Peshkopi 3 deri 8 gradë Celsius, Tiranë 7 deri 13 gradë Celsius, Durrës 10 deri 14 gradë Celsius, Kavaj 10 deri 14 gradë Celsius, Elbasan 7 deri 13 gradë Celsius, Berat 6 deri 12 gradë Celsius, Korçë 0 deri 7 gradë Celsius, Vlorë 10 deri 15 gradë Celsius, Gjirokastër 4 deri 11 gradë Celsius, Sarandë 7 deri 13 gradë Celsius.